ditë më parë, shpat kasape i dha fund besharis, duke u fejuar me zëshkanën Selvia. Dyshja publikuan disa momente të bukura nga fejesa e tyre, ku nuk munguan as imazhet, duke ndërruar rrathët. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja të fundit nga show bizje vendor. Duke qenë se publiku janë mjaft kurështar të din se çfarë unaze pranoi ajo me rastin e kësaj fejese, nuk hezitoj të na tregoj për mes publikimit të një imazhi. Me një selfie të bukur, ajo tregoi unazën me diamant që e mban në gishtin e fejesës. Në të vërtet, po i shkon shumë, apo jo?